Përshëndetje, përshëndetje të nderuar teleshikues, mirë se erdhët në ArtKant. Ne kishim premtuar që do t'ju sillnim shumë shpejt një galeri televizive dhe ja ku është. E gjitha e sapo krijuar nga Top Channel. Kjo nuk është vetëm një galeri televizive dhe nuk është vetëm një ftesë për gjithë artistët që shpesh në fakt e kanë ngritur si problem mungesën e hapësirave të ekspozimit dhe të galerive në kryeqytet, por njëkohësisht ky do të jetë edhe një ankant veprash arti, ashtu sikurse mirë filli ndodh në një galeri. Unë do të prezantoj bashkëshoqërusin tim në këtë rrugtim televiziv, ashtu sikurse ju jeni njohur edhe më herët nga promo, është Genc Përmeti. Genc, mirë se erdhe në program. Të të prezantoj ty si producent, të të prezantoj si artist, sepse edhe vetë pikturon, si njëri lidur shumë me kineman. Formimi im është tërsisht në artet vizive, do të thotë që në mosh farat njomë, unë kam filluar në pikturën dhe kam vazhduar, duke studuar për të në Akademinë e Arteve atëherë, dhe vazhdoj akoma të kontribuoj në këtë fakultet tek artet vizive. Pra, domodin jeta ime është lidur tërsisht me artet vizive, jo thjesht me kinematografin, dhe kam marrë pjesë në shumë ekspozita, qoftë edhe ankande, në Shtetet Bashkuara, siç është rasti i Sotheby's. Në fakt, kishim një pyetje nga të gjitha. Është Shqipëria e përgatitur për një ankand? A janë shqiptarët ata që do ta pëlqejnë këtë program televiziv dhe pse jo do të bëhen aktiv në të, duke qarkulluar vepra arti, artistët duke shitur, koleksionistët po ashtu, por edhe publiku, edhe këta të fundit duke bler. Ishte një pyetje që ne i kam bërë shpesh, edhe pse jo, le ta themi, le ta sqarojmë tani. Patjetër që ky program do të ketë një rrugtim të suksesshëm, sepse shqiptarët e duan artin dhe të bukurën. Apo jo? Natyrisht, me shumë drejtë the që ka pasur pyetje nëse duhet apo nuk duhet, është brenda kohës apo jo. Mund të them që kjo pyetje ka shoqëruar një shoqëri njerëzore gjatë gjithë ecurisë së saj. Duhet të themi që ankandet ka filluar 300 vite më parë dhe hapi më i rëndësishëm ka ndodhur me Sotheby's kur në 1917 nga thjesht në shitjen në nxjerrjen e ankandit të librave, të cilët ishin objektet më me vlerë të asaj kohe. Ato kaluan nga Wellington Street në Downing Street dhe u orientuan drejt veprave të artit. Pra, do thotë dhe atëherë ka pasur pikpyetje, duhem futur apo nuk duhem futur. Por çfarë ndodhi? Ishte një sukses, edhe madje edhe gjatë luftës dytë botërore, gjatë kohës bombardimeve vazhdonin ankandet. Nëpër tunela. Në fakt më duhet të sqaroj një detaj shumë të rëndësishëm. Kjo do të jetë një hapësirë televizive ku do të shiten vepra arti. Ne kemi thënë që do të fillojmë me pikturën, por jo vetëm, këtu do të ketë gjithçka. Do të ketë skulptura, antikuare, fotografi, gjithçka që në fakt quhet vepër arti. Prandaj ne kemi afishuar këtë edhe më herët, por ta saktësojmë për publikun sepse është shumë e rëndësishme. Ndërkohë unë do të më duhet të bëj të njohur edhe kanalet e komunikimit. Ne kemi një numër të telefonit të vendosur nga regjia, shumë shpejt do të jetë në cep të ekranit, 0688-60-27-773. Nëpërmjet këtij numri ju mund të telefononi, ne jemi live, patjetër që do t'i presim telefonatat tuaja në regji dhe do të komunikojmë. Më duhet të sqaroj edhe diçka shumë të rëndësishme që veprat dalin në ankand për të paktën një javë. Pra, ne sot do të prezantojmë disa vepra për ju dhe pas një jave do të bëjmë të ditura njëkohësisht edhe oferta që ne kemi patur përveç çmimit fillestar që do ta bëjmë të njohur tani, shumë shpejt, për çdo vepër. Dhe përveç kësaj ju keni kanalet të tjera komunikimi nëpërmjet ankand@topvizchannel.tv dhe në faqen tonë zyrtare të Instagramit topchannel.artkand. Genc, le të fillojmë me veprën e parë. E kishim prezantuar në fakt me atë mantelin vishnje të për ta patur surprizë, por ja ku është. Vepra e parë është nga Zengo Antoniu, peisazh baritor. Teknika vaj në kanavac. Më duhet të caktoj, përcaktoj që kjo mendohet të jetë një punë rreth 60 vjeçare, nuk dihet viti i sakt i krijimit të saj, për masat janë 74 me 56 cm dhe çmimi është 2000 euro. Diçka për autorën si fillim. Të gjithë e njohim, Antoniu Zenga është një autorja e parë, mund të themi pa frikë shqiptare, piktoria e parë, së bashku me motrën e saj Sofien, dhe nuk ishte rasti që ajo u kthye dhe u bën një artist e suksesshëm, pasi jati i saj Evangeli ishte gjithashtu një ikonograf i njohur në Korçë, mund të themi që është me origjinë nga Dardha dhe shpirtërisht dhe vepra e saj është lidhur me Dardhë. Mos harrojmë që ka bërë një portret të Dardharës me kostum Dardharë, madje dhe një pjesë e mirë e peisazheve të saj i dedikohen këtij fshati dhe kam përshtypjen që dhe ky peisazh është pikërisht nga Dardha. Nga Dardha. Ajo studioi në Athinë deri në vitin 1935, vjen në Tiranë në 37 bën ekspozitën e saj të parë. Pastaj ka marrë pjesë në ekspozitën ndërkombëtare të New Yorkut, mos harrojmë që ka fituar dhe çmimin e tretë në Bari për
Për veprën e saj, më pas, ajo vjen Tiranë, jep besim tek shkolla Mbretëresh Gjeraldin, dhe nga 45-a është në liceun artistik. Ka një jetë tet aktive si artiste, mos harrojmë që familja Zengo janë 5 generata artistësh. Mos harrojmë dhe këtë, kjo është një fakt që nuk duhet anëshkaluar. Është shumë interesante, po të shohim ka një lloj freskie dhe impresionizmi në veprën e saj dhe nuk është fare kompleksuar në mënyrën se si e hedh panelin. Domethënë ka një lirshmëri që ne e shohim dhe te kjo vepër, të cilën do të fillojmë të analizojmë. Për tematikën e veprës konkretisht, ne kemi quajtur të peizazh baritor. Po të shohësh vet Andromaqi është fokusuar, po, është fokusuar tek pikërisht e kjo lloj temë te fshati, nuk bëri pikturat që t'jen me kompozime, ajo bëri portretin, të cilin e ka lumtuar më së miri duke filluar që të autoportretet, te portreti i autoportreti i saj që ne e njohim gjithë nga nga Galeria Kombëtare, mos harrojmë që ka rreth 50 vepra nga Galeria Kombëtare të Arteve. Po. Dhe peizazhe, dhe po të shohim, ky është një peizazh tipik i saj. Po të shohim, domethënë, mënyra se si e ndërton kompozimin, stili, është e përmbajtur në ngjyrë, është shumë e përmbajtur në ngjyrë, panelata është shumë e shkrifët, pra është siç e thash më parë, është totalisht e gjenuinën atë që bën dhe është e pakompleksuar. Nuk mund të them naive absolutisht. Jo, nuk do të përqendroja, nuk do të etiketoja si naive, është një vepër e cila është e kompozuar në mënyrë shumë interesante, mënyrën se si e thyen kompozimin, mënyrën se si e çon, domethënë duke filluar nga poshtë, po çon hapësirat, mundohet ta hulumtoj të gjithë formatin, vende vende ajo lë dhe pa kravatë, dhe kjo është një nga që shten i rrit jashtëzakonisht vlerat, po çon te pjesa e poshtme, ajo mundohet të shfrytëzoj edhe kravatën, pra përfiton nga vetë ngjyra e gruntit të materialin cilin ajo operon. Atër do thoja të kundërtën, është një vepër e thellë dhe deri diku intriguese. Është shumë e menduar. Unë do thoja që është një vepër shumë e menduar, ajo vendon dhe mos harrojmë, po të shohësh edhe personazhin kryesor, personazhin e vendos, subjektin e vendos se ka tek dera. E vendos tek dera dhe është shumë e racionalizuar. Pra është një punë shumë racionale. Për mendimin tim, kjo është një vepër e cila, siç e thash më parë, që karakterizon të gjithë trajektoren e krimtarisë Antoniut, dhe po të shohim edhe vetë koloriti ka një unitet koloristik jashtëzakonisht elegant. Po të shohësh, është shumë e kujdesme në ngjyrat që ka përdorur, duke filluar që tek jeshilet. Mos harrojmë, këtu kemi rreth 3 lloje jeshilesh dhe të operosh me ngjyrën jeshile nuk është shumë e thjeshtë. Ajo ka ditur se si ta balancojë jeshilen me kaltrat edhe me të ngrohtat. Pra, kemi një lloj midis ngrohtave dhe ftohta, por në përgjithësi si vepër kjo anon nga tonalitetet e ngrohtës. Gjend se duhet ta kemi këtë vepër qoftë në koleksion, qoftë në shtëpi, qoftë në ambientet tona. Mos harrojmë, siç e thash përpara, kjo është një autore që ka rreth 50 vepra nga Galerinë Kombëtare. Por njëkohësisht veprat e saj nuk është kolla gjen, janë shumë pak vepra në qarkullim dhe kjo në një farë mënyrë e bën së pari domosdoshmëri për çdo që është interesuar që të ketë një koleksion ta marrë këtë vepër. Pasi janë shumë pak vepra në qarkullim dhe kjo e bën që siç e themi, një mall i rrallë është shumë i vështirë për ta gjetur dhe është jo i lirë për ta marrë. Dhe në këtë rast ky është një çmim jashtëzakonisht i favorizuar për një mall të rrallë. Dhe malli i rrallë është ajo e cila është më tepër që funksionon në prankande. E kemi thënë çmimin fillestar që kur prezantuan veprën ishte 2000 euro, por sigurisht që ky çmim madomondja do të rritet deri javën tjetër kur ne do të vendosim për ta shitur këtë vepër. Un ajo që doja të theksoja është edhe konteksti në sfondi kulturor në cilin ka operuar autorja, mos harrojmë është autorja e parë femër në historinë e artit shqiptar. Sigurisht, pra, kjo emri i saj është histori. Ka sjell diçka të re për atë ambient në cilin është rritur. Mos harrojmë që kjo ka punuar dhe si ikonografe. Ka bërë një sër kishash, mos harrojmë në Korç, në Dardh, në Palas, deri në vitet 67, deri atëherë ku u ndalua. Pra ka qenë shumë aktive dhe mund të them që prania e saj në sfondin kulturor shqiptar para luftës dhe pas luftës është i patjetërsueshëm dhe kjo është një arsye akoma më tepër pse kjo autore duhet të jetë në koleksionin kujdo që është interesuar për këtë. Faleminderit Gens për prezantimin e parë. Kjo ishte vepra e parë në fakt që ne sapo e lançuam në Ankandën në Top Channel këtu në galerinë tonë Artkand. 2000 euro Zengo Antoniu, peizazh baritor. Do të kalojmë tek vepra e dytë. Më ndihmon Sevi, është autori Lec Shkreli. Kjo vepër është e vitit 2009 dhe është pikërisht qafshtama. Teknika vaj në kanavac. Çmimi i veprës 1000 euro. Lec Shkreli është
piktor, aktivist krijues, që ka nisur krimtarinë e tij që në vitin 1965, punimet janë kryesisht kompozime në vaj, peizazhe të ndryshme, natyra të qeta, spikasin portretet e grave me kostumet larmishme kombëtare. Ai ka një krimtari gati gjysmë shekullore. Ekspozitën e parë ka çelur në Liceun Artistik, më pas vijoi me të tjerat në Tiranë, Durrës, Berat e deri në Kopenhagen të Danimarkës. Një eksperiencë personale, sepse ke një urgencë. Kam pasur fatin që t'jem nxënës i profesor Lec Krelit në liceon artistik në vitin e largë 1982-83, dhe mund të them që të gjithë ne kemi mësuar shumë prej ti. Kur them kemi mësuar shumë ti, pasi ka një metodologji jashtëzakonisht racionale në mënyrën e, jo vetëm thjesht mësimit të ndënjes, po edhe të kompozimit, të ndërtimit koloristik, si edhe të për zgjedhjes mënyrës përqasjes ndaj veprës artit. Ne mund të shohim te kjo vepër që kemi këtu, se si ai mundohet ta hulumtoj çdo cep të pikturës pa lënë absolutisht asnjë zonë të pangacmuar. Pamërsë se kjo vepër po ta shohim më shumë e freskët. Ka një freski të jashtëzakonshme. Ka shumë kolorit, po. Kjo është ajo që i rrit akoma më tepër vlerat, pasi ai ka punuar, investuar goxha në këtë vepër dhe përsëri e ruan freskinë. Ashtu siç e thash edhe përpara, jeshilja është ndoshta një nga ngjyrat më të vështira për të operuar dhe këtu kemi për shembull rreth 5 lloje jeshiles, të cilat ai ka ditur ti vënë në bashkëtesë me njëra tjetrën pa kërcitur ose më saktë të intonohen brenda vetes tyre dhe po ta shohim ka një unitet koloristik jashtëzakonisht interesant. Po të shohim dhe vetë krijimtaria e profesor Lec Krelit është e ndarë në dy pjesë, në pjesën para viteve 90 dhe pas viteve 90. Unë vetë personalisht atë krimtari të para viteve 90, po të shohim për shembull, ka pas një vepër që quhet i pamposhtur, dhe aty ka edhe veprat e tij tjera që ka një tendencë paksa strukturaliste, ndërkohë që tek ato që janë pas viteve 90 është më lirik, pra kalon drejt peizazhit, ai fillon është për dy kohë apo jo, një piktor i dy kohëve. Kjo vepër është e 2007-s. 2007-s dhe kjo ndihet. Ajo që më intrigon është mënyra se si ai e organizon të gjithë paletën koloristike. Po të shohim, ai ka ndërhyrë në tre elemente me të kuqet. Kemi një element të bariu, tek gardi dhe paksa të pema ku e thyen. Pra domethënë ai dita balancoj sa herë që ndërhyn me ngjyrë, ai ndërhyn me një elegancë të jashtëzakonshme dhe ato funksionojnë, pra ndihmojnë në ndërtimin kompozicional të veprës. Kjo unë nuk e shoh thjesht si një peizazh, e shoh si një kompozim. Pasi dhe mënyra se si e ka organizuar dritën, se si e ka organizuar të errët, po të shohësh ka dhe një tendencë deri diku të grafike e cila ka shoqëruar gjithë krimtarinë e tij, qysh se ka mbaruar Akademinë e Arteve në vitin e largë 1965 deri më sot. Dhe ai asnjëherë nuk e ka tradhtuar këtë trashëgimi që e ka përfituar nga profesorët e tij, mos harrojmë që ai ka pasur nga profesorët më të mirë të asaj periudhe, siç ka qenë Sadi Kaceli, ka qenë Kelko Dheli dhe disa të tjerë. Kjo është një vepër 1000 euro. Më e lira, në fakt më e pranueshmja në rast se mund ta quajmë kështu, sepse nuk do të pëlqente ta ti vëja një etiketim tjetër në ankandin ton të parë televiziv, sepse kjo është pjesa e parë ne do të vijojmë. Është vetëm 1000 euro. Numri i telefonit është i afishuar 068-60-27-773. Lec Shkreli me qafë shtamën është vepra jonë e dytë në Art Kan Top Channel. Do doja që të jipja edhe dy kuriozitete ndërkohë që mos harrojm autorë siç janë të gjallë dhe aktiv siç është David Hockney me veprën e tij The Bigger Splash, ka arritur që para 2 vjetësh shitet mbi 100 milion dollar, rreth 89 milion pound. Ndërkohë që kemi edhe një vepër siç është Salvator Mundi, e cila u ble nga një biznesmen rus në rreth vitin 2014 për 150 milion dollar dhe u shit në Abu Dhabi për 450 para një vite gjysë. E kuptoj se çdo gjë që na faleminderit që na iluminon edhe në pjesën e shifrave, sepse sigurisht janë shumë të rëndësishme për gjithë ata që po na ndjekin. Do doja të kalojmë tek prezantimi i veprës së tretë, është një peizazh i Aristotel Papës. Teknika vaj në kanavac, çmimi është 1500 euro. E para, pyetja ime e parë është si të duket, si qëndron në këtë kavaletën tonë. Të gjithë kemi një dobësi për Aristotel Papën. Një artist i vërtet, po të shohësh, ai është përfaqësuesi më i mirë i plenerit që kemi në artin vizual shqiptar, pa frikë trashëgimtari më i denjë i vangjushmios. Dhe në këtë ta shohim në këtë kavalet e kuruar me kornizën përkatëse, është shumë joshse.
Gjë e parë që do thoja. Më vjen mirë që më përmendë plenerin, sepse në fakt gjatë rrugëtimit tim gazetares kam takuar shumë piktorë të tillë edhe mendojnë që ndihem pak të mënjanuar në kohën e sotme të zhvillimit të artit, por ata janë piktorë të vërtet që marrin atë kasetën e tyre dhe që shkojnë dhe shëtisin nëpër peizazhet e mrekullueshme të Shqipërisë, eksplorojnë atë edhe patjetër na sjellin ne punë kaq të dashura. Aristotel Papa është një rast shumë i veçantë. Ai ka qenë, ka qenë një artist i vërtet, pra ka filluar dhe si aktor, ka punuar dhe me dramën, dhe më pas ai shkoi studioi jashtë, ka studiuar në Kroaci, më pas, jo, nuk shkoi në Kroaci, më falë, do më dhe, ai ka studiuar, në piktur ka qenë zënë si i abërim buzës, dhe po ta shohim, ai ka ndërtuar, në qofse duam të njohim historinë e zhvillimeve të Shqipërisë, shif peisazhet e Aristotel Papës. Për shkakun kemi peisazhet urbane. Po të shohim për peisazhet urbane, sidomos një që quhet Azotiku, veprimi më i madh është Azotiku Fierit, ne shohim se si është zhvilluar, se si është zhvilluar Shqipëria. Pra ne shohim zhvillimet industriale, kulturore, sociale, ekonomike të Shqipërisë nëpërmjet veprës së Aristotel Papës, një autor i cili fatkeqësisht nuk ka qenë në qendër të vëmendjes së medias së asaj kohe, por ai është një autor i cili ka një analizë të ngjyrës jashtëzakonisht interesante, është tejet elegant dhe sa herë që e shohim ne të gjithë xhelozohemi kur shohim veprën e tij. A është energjike? Mua më duket sikur ka një energji të jashtëzakonshme në hedhjen e këtyre panelave. Është virtuoz. Virtuoz. Po ai është, siç e tham, përpara ti përmendë që artistët e plenerit ndoshta ndonjëherë janë parë pak si jo pak si tradicional. Ata janë për herë aktual. Pasi ato për herë kanë afruar natyrën arsye siç e thash përpara tek peizazhet e Aristotel Papës, ne shohim zhvillimet ekonomike, kulturore, sociale të Shqipërisë dhe kjo e bën që të jetë një autor i cili duhet studiuar dhe kam përshtypjen çdo kush që është interesuar për të marrë vepra arti ose për të pasur vepra arti në koleksionin e tyre duhet ta kenë se s'bën këtë autor. Dhe përveç se është autor që mund ta mbash koleksion, ky është autor i cili mund ta ekspozosh në çdo ambient. Pra, ka dhe një pozitivitet brenda veprës tij, ka një dritë, ai ka ditur se ta punoj dritën dhe kjo ka qenë një vlera e tij e padiskutueshme. Një artist i vërtetë, si thashë para. Të flasim pak për anën emocionale. Mënyra se si ai operon dhe mënyra se si ai organizon të kuqen, se si organizon të verdhën, dhe verdha nuk është një ngjyrë e cila mund të operojë shumë kollaj. Është një ngjyrë e cilën duhet të jesh shumë i kujdesshëm kur e fut. Ai po ta vesh re, të verdhën e ka bashkëshoqëruese në të gjithë krijimtarinë e tij. Pra e verdha është si thosh lajmotivi i Aristotel Papës dhe ndaj mendoj kur e shoh kam një lloj xhelozimi se si është e mundur që ky autor nuk ka asnjë lloj frike kur ndërhyn në veprën e tij me ngjyra të caktuar të cilat çdo piktor do të ishte paksa më i tërhequr. Për shembull, në vend të verdhës mund të kishte përdorur okrën, që të ishte më i sigurt, sepse okra nganjëherë është ngjyra e sigurt. Edhe më e sigurt, po. Ose siç është gria, ndërkohë që ky ndërhyn me të kuqen, me grin, fut rozën, pa qen as pak i kompleksuar. Dhe kjo e bën Aristotel Papën që të ketë individualitetin e tij dhe që na xhelozoi dhe të tërë të jemi të joshur nga vepra e tij. Kjo vepër është nxjerrë në ankan me çmimin fillestar 1500 euro. Mendoj që për sa thash më sipër, për vlerat e tij të patjetërsueshme dhe që nuk mos harrojmë dhe një fakt tjetër që nuk është se gjendën shumë punë të tij në treg, besoj se është ajo po e them në anglisht, a very good deal. Një, le themi një marveshje shumë e mirë. Për para se të kalëm të kvepra tjetër, do doja agens që të mjepje një përshtypje për këtë studio ka që të bukur dhe me shia, për këtë galeri në fakt që ne kemi kryuar në Top Channel, me ndihmën e mjeshtrit Fatmir Minga, por sigurisht me një investim të Top Channel, edhe duhet ta falenderojmë si një ekran i madh që pa tjetër i kushton rëndësine veçantë në shqiptari artit edhe kulturës. Më jep përshtypje njëherë, si të duket kjo studio? Jemi në galeri. Kaq mund të them që këtu jemi në një galeri televizive, në galeri të Mirfield. Nuk po themi që jemi si në galeri, po jemi në galeri pasi dhe po të shohim mënyrën se si është strukturuar, raportet koloristike të mureve, se si janë vendosur punës, se si është bërë ndriçimi. Të gjitha këto bëjnë elemente ndërtimit një galerie dhe këtu jemi në galeri dhe unë mendoj që ndoshta
autorët që janë të gjallë dhe që janë miq tan mund vinë të ekspozonin, që ta përdornin sa herë që duan të hapin ndonjë ekspozit, mund ta përdornin këtë pjesë. Kjo është ekspozita fillestare e galerisë sonë, por sigurisht që ne her pas here do të ndryshojmë ekspozitat ashtu sikurse bëhet në galeri, prandaj edhe ftojmë të gjithë piktorët që kërkojnë një hapësirë të re ekspozimi, jo vetëm një galeri, por një galeri televizive. Artkant është këtu për ju. Dhe jo vetëm piktorët, pasi këtu mund të jenë ata artistë janë që punojnë me skulptorët, të instalacionet, edhe të performancës, pra edhe të artistët multimedial. Edhe artistët e rinë, kemi pasur shumë kërkesa nga artistët e rinë, më duhet ta saktësoj këtë gjë. Më kanë shkruar shumë në faqen tonë të Instagramit, Top Channel Pik Artkan, në faqen time, po ashtu, ka pasur një interesim të jashtëzakonshëm, sepse si duket, këta artistë e rinë, kam vështirësi që të gjejnë hapësira, janë edhe ata të cilët kërkojnë më tepër, le të themi, konfirmimin, të njihet puna e tyre për publikun. Kjo do tjetë një dritare dhe për artistët e rinë, sigurisht. Ajo që duhet themër se për momentin kemi pa galeri në qytetin tonë, qytetin Tiranës ka rreth 1 milion banorë dhe hapësirat për ekspozim janë shumë limituara, dhe faktikisht unë mendoj që është koha që ka nevoj për galeri tjera, vënda ekspozimi tjera, dhe kam përshtypjen kjo galeri këtu mund tjetë një derë më shumë për të gjithë artistët, sidomos ata të rinjtë. Gjithashtu, unë ju drejtoj me datë tyre që kanë vepra në shtëpit e tyre, familjet që koleksionojnë, ato që duan të qarkullojnë këto vepra, këtre shëgjimtarët, po ashtu të autorve tanë të mdhenjë, që kanë një dritare. Dhe kjo është dritarja më e fundit e artit, dhe pse jo, mund tjetë edhe më e mira, ne këto do në tentojmë të bëjmë, ta bëjmë më të mire në krye qytet. Mirë, do donim të kalonim në punën e fundit, pas edhe minutajën nuk na premton. Prezentimi i veprës së katërt është pikërisht Abdullah Cangoni po Gradeci. Teknika është vaj në fajazit, çmimi i kësaj vepre është po 1500 euro, çmimi fillestar. Abdullah Cangoni ka lindur në Korçë në vitin 1920 dhe është ndarë nga jeta në vitin 1987, i përket grupit të artistëve që trajtuan tablon kompozicionale si pas metodës realizmit socialist në artin shqiptar, gjatë krimtarisë gjatë të ti si piktor, për e 50 vjetë duhet thënë, Cangoni realizoi vepra në gjitha gjinit dhe teknikat e pikturës, si kompozime, portrete, pejsaje, natyrat qeta, grafik, pra qindra vepra gjatë jetës së ti. A i ka qënë indikuar nga arti rilindjes dhe impresionizmi dhe madje në kompozimet e ti, a i trajtoj edhe temën historike të luftës, antifashiste, ndërtimit të socializmit, por gjithashtu më duhet theksoj që u formua në tre akademi arti, në Shkollën Teknike të Tiranës, në Akademinë e Artit në Firenze dhe së fundmi në Zagreb. Një pejsazh i mrekullueshëm i Pogradecit. Gjens? Ju përmëndët që a i ka punuar shumë, Abdullah Cangoni ka punuar me kompozimin. Do të thoja që është një autor shumë kompleks. Studimet përfundimisht i ka mbaruar në Sofje, asë në Zagreb, pas prisisht madhërëneve me Jugoslavinë atërshme në 28-ën, bashkë me Aristotel Papën, madhe kanë qenë, dhe me të ardhur këtu, filloj në lice, a i solë një frym të re, kur them frym të re, nuk e braktisin në asë një moment ato që mësojnë në Firenze. Dhe ndryshe nga autorët e tjerë, kë bashkë me Nezhmedin Zaimin, mos harrojmë, kanë bërë kompozime që quheshin atëherë realizëm socialist, po unë nuk do e perifrazoj të tillë, pasi strukturat kompozicionale të tij, sidomos në kompozimet, janë më tepër të shkollës italiane, për shumë, Skënderbeun, mos harrojmë, Peshkatari, po të shohësh atë vepër që ka bën 67, nga përshtypin, me Peshkatarët, është një vepër më tepër sikur është ndërtuar në akademitë italiane, se sa me influenca nga ato lindore. Sigurisht, duhet marrin parasysh edhe formimin në këtyre artistëve. Ai ka, në bas vitit 75, filloi të braktis aktivitetin e ti artistik, dhe për arsye, sepse mos harrojmë që në 67-ën atë e heqin nga liceo, e kalon një shkollë 7-vjeçare, për arsye biografie, në fund fare përfundoi edhe në Burg, dhe duhet themi që është një nga autorët i cili ka qenë në Burg për 3 vite, një nga autorët e pakët shqiptar, dhe më pas a ju dedikua pejsazh dhe prapë për kra kompozimeve që janë kompozime jashtëzakonisht dinjitoze, ai është marrë dhe me pejsazhin. Dhe ky është një pejsazh, po ta shohim, është tipik i Abdullah Cangoni. Unë kur shoh të gjithë paletën koloristike, shoh ngjyrat e tij kudo që e ka operuar. Lishmërinë me të cilën ai po e ka hedhur panelin. Po të shohim këtu, ky ka operuar në
në fajazit. Dhe çka ka bërë? Vaj në fajazit. Po, kjo është teknika. Me pak blu, ai ka operuar qiellin, malin duke bër prekje shumë elegante dhe më pas po të shohim tek pjesa e sipërme. Ai lë si ç'është fajazitin, se në fajazit e quajmë këtë materialin mbi të cilin ka pikturuar, ai e lë të bosh duke përfituar një ngjyrë më tepër. Pra, ai ka një siguri, kjo tregon koshiencën artistike të autorit që ai kur e shef te lajën thotë po. Kam dhe një ngjyrë më tepër dhe unë duhet të di ta shfrytëzoj atë. Dhe ai ka një lloj mjeshtrie në shtrirjen e panelit, duke e lënë bosh dhe njëkohësisht ai ndërton dhe e thyen dhe kompozimin përmjet pemës. Po ta shohin e ka thyer kompozimin, nuk është se e ka mbajtur të tillë. Ndërkohë që ka bërë dhe një diagonale, pra kompozimi është diagonal ku ai brenda këtij diagonale të futet edhe liçenin, fut malin, fut të gjithë atmosferën e këtij qytetit mrekullueshëm. Pra ai është munduar që t'japi magjin e qytetit Pogradecit. Ashtu sikur se vetë është edhe qyteti. Unë mendoj që edhe mënyrën se si është ekspozuar me këtë kornizë që i ri, brenda së cilës vepra flë në mënyrë shumë organike. Është një autor i cili rrjedh me punën që ka bërë, domethënë të fton brenda. Domethënë mund të thoja pa frikë që është autor i cili të jep ftesja, ajde në veprën time, futu brenda dhe pa frikë që është një vepër që e përfaqëson këtë autor shumë dënjësisht. Nuk do të harrojmë që Abdullah Sangoi nuk është se ka shumë vepra në qarkullim. Pra, një vepër e tillë është një aset për koleksionin e çdo kujt, por sigurisht edhe për të gjitha ata njerëz që duan të kryejnë nga fillimi një koleksion, nuk është e thënë që të gjithë të kenë, ta kenë. Kjo mund të rri shumë mirë edhe në ambientet të shtëpisë, mund të rri në zyra. Zyra, ambientet e shtëpisë, kudo. Domethënë është një vepër e cila, siç e thash, të fton, të jep një shije jashtëzakonisht mirë, ngjyrat janë shumë të intonuara me njëra tjetrën dhe ka një unitet koloristik, siç e thash përpara, dhe është shumë joshse, të josh, me të ngrohta dhe të ftohta, mënyra se si kanë operuar të ngrohta dhe ftohta brenda njëra tjetrës, janë shumë organike në bashkëveprim me njëra tjetrën. Çmimi fillestar është 1500 euro. Një koment për këtë? Më duket një rast shumë i favorizues për këdo që do të blej. Pasi për një vepër të tillë, për mos harrojmë edhe historinë e artistit dhe kohën kur është zhvilluar dhe ndryshimet ekonomike, politike të Shqipërisë që ka ndodhur në atë kohë, me jetën personale të autorit, e bëjnë këtë vepër që kjo vlerë të jetë shumë modeste krahasim ato që ofron. Gjens po mbojnë me dije që kemi një interes për veprën e parë të Zengos. Por do t'i zbulojmë detajet më vonë. Atëherë, e përsërisim edhe një herë. Ndaj dhe është Ankandi. I pari është ai. Vepra bëhet fjalë për Zengo Antoniu, peisazh baritor, vaj në Kanavac, rreth 60 vjeçare si punë me përmasat 74 me 56 cm dhe çmimi fillestar 2000 euro. Ajo që do thoja për sigurisht që ne do të presim, sepse kjo është një vepër e nxjerrë në ankand për momentin. Ajo që do bëja një koment mbi atë vepër është që në fillim ajo ishin bastifituar, pasi siç e thash, ka shumë rrethana që e bëjnë që ajo vepër nuk mund të lihet pa u marrë. Kushdo që është interesuar do ta marrë, pasi siç e thash, është bastifituar që ditën e parë, pasi është autorja e parë femër, që po flasim të gjitha kushtet të cilat përbëjnë një paket në këtë rast. Është peisazhi me të cilin është background i saj kulturor Dardha, pra që është shumë organike marrëdhënia e autores me veprën dhe e fundit ka shumë pak vepra të saj në qarkullim. I përmendim edhe një herë të gjithë autorët që kemi patur sot në ankandin e parë, në pjesën e parë të Art Kan Top Channel. E kemi filluar me peisazhin baritor të Zengo Antoniut për çmimin 2000 euro. Më pas kemi vijuar me autorin Let Shkreli dhe peisazhin e tij të qafë shtamës për 1000 euro në teknikën vaj në Kanavac. Më pas Aristotel Papa me peisazh që ne e prezantuam pak më herët, teknika po ashtu vaj në Kanavac, 1500 euro dhe kemi mbyllur me veprën që ne kemi tashmë në Kavalet, që është pikërisht Abdullah Cangoni me Pogradecin. Vaj në Fajazit, 1500 euro. Ne kemi bërë të ditura të gjitha kanalet e komunikimit me ju. Ju mund të na shkruani në ankand@topvizhchannel.tv në adresën tonë të emailit. Mund të bëni pjesë live në programin tonë nëpërmjet numrit telefoni 0688 60 27 773, por mund të na shkruani gjatë gjithë kësaj jave edhe në Instagramin tonë zyrtar@topchannel.artkand. Ne sapo kemi filluar, do të kemi shumë surpriza për ju. Gjens? Nuk do doja që të harroja edhe diçka tjetër, që të gjitha veprat kemi
jemi në një, për gjitha vepra jemi në një lloj marrëdhënie ose më sakt në lidhje me certifikimin me institutin e trashëgimisë kulturore. Ok, këto janë teknikalitete që diskutohen sërish edhe më vonë, sa i përket kontratës që ne kemi lidhur me çdo autor ose posedues të veprave që i ka sjellë ato në program, por edhe me artistat. Le të themi që si start, si nisje, një ankant, një eksperiencë re televizive? Është koha që e kërkon një emision tillë, dhe besoj që do jetë një derë, jo vetëm për artistët, por për të gjithë ata që janë të interesuar, madje edhe për ata që nuk janë konsumator blerës apo shitës, por edhe për vetë publikun, pasi në këtë rast ne po i ofrojmë edhe një emision në të cilin ata kuptojnë shumë më tepër se çfarë ndodh, dhe nesër do kemi artistët dhe blerësit e rinj. Faleminderit shumë, faleminderit Gens për komentin, ne do të rishihemi sërish të shundën ardhshme në orën 14:15 si gjithmonë në ekranin e Top Channel në ArtKant. Faleminderit shumë për vëmendjen tuaj, faleminderit të gjithëve ju që u bët pjesë e programit, jo vetëm duke na ndjekur, por edhe duke pasur interaktivitet me ne. Miru pafshim, të shundën ardhshme.